Po shkruhet njerë, si se u duke edhe një, tha për me bo ma mirë, tha a di qka, bi ma qkon, tja qiri ka po, më krep, shkull me dërë, qiri, gëndës. Po, gjëvala Farazi këke? Okay? Kush Farazi? Jo, Farazi jo në ta maholla se me poviqe në altë atje, jo. A bërë në ta bërë një pytje, une ty të hora? Djem nuk kam vakë fër fërë, une për pytje, une e ca. Ves një pytje, është një forë shtirë, është një sen me 4 rota që esë në për tokë. Qa është ai sen oqë? 4 rotë? Qa në për tokë? A i gollë për më një? Kërë është ai? Po, a jam e i tira. Ja, s'kam vakt. A ta vesh më edhe çike komo ta çike. Sa është nisan me dy rrotë edhe jesë për tuk. Ai gjore po vëni me mua. Bicikull. Po bicikull pa ja ja. Ha loj po ti fure po a çaf çesë në. Hajde, hajde. Bon, bon. Çash, pse li e fri kom të mbroma i koma të gota se të falet. Me jetë kudrës, ma shpejt. Ju, po kur t'ju bëhet marak, ju me putë në bëhë, s'kire nevoj më kërbohë veç, a ja va vitë bëhë të ndingat. Na, që ju e për një të bëhë. A të qësë edhe i fure? Edhe veç edhe i fure? Edhe një? Hajde, sa ura. Tjepë, që është kjo, që është të pjë? Një me tonë e dingë, toa. E dingë, po, anonën tonë atë këtina. Fure, që vetë gjëmë pa një mutë bërëku 50 cent. A dhe por zote ne! Fërë, ju pëm që ti fërë mu! Nuk e të kojnë.
telefon, telefon ishtu, në dres. Pum dres i telefonin të alë të orë. Qërë qërë, ajse qërë të nërës, në nëkri. Anë, ajse kosë për të nërës. Qëshë e nësi? Qërë, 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 qërë. Kamë në me preta? Pe pres, në hamon, po më nërëm dhe thirë telefon, telefoni s'mi ban. Pa shka thirën në njëzë, ne? Shka thirën, hamon, ba u t'i bloj, sa në gjem kërë kalash, nuk u gjaj me shku, se në gjaj, thirë. Ja, sa në që e thirën, kamë në dani, sa shë e përde, në la. U t'i kalaj, ki jo, la, se kamë në jetë se ka vlo da u t'in. E jo t'ja thirën. Në se popo shka thirën. Jo, la. Që e jo? Nihëm, i shumë të vje. Non pas ni io mi andasse. Ma ti muori sto. Trovo tu ciuccio, tu da un tucin calash. E poi dove mi ci sto cim ferro per tentino. Ma spaf ni sei da un cina ferro da un tet morsin. Spaf ni es bone, ne ferro ne zoltan de jam da un tet cor calash. Në mos det morsi. Po normal ka u det morsi çeca ku bësh ti tri por pa punë për për mrama, ne por pa ndonjë për jashtë por nolle, i ki mrama jam i far kutije për shtevë rrugë çkaç. Sa mirë se ka ron me. Na ku ti ki tri unoza kotra jet ke dur kotra ke dur. Për të marsi ti ku morsi. Kotra ne. Po, po, tri çu me ne. Sa mirë se ka ron me. Prit çava shumë dier. Inshallah. Skuqë në më dosë ta ut. A kanë vështar shtau rreth të morsi, s'më mund të dorë kova dolën vot. Hajde. Hej, ka po shkojmë për qytet Mars, çka po bëjmë? A shkojmë gjaku? Ku? Gjaku. Për çan gjakuve njëri? Këm një që krejt gërot për të të marrë s'dolin, burrat kënë shperin. Po shërëp. Po shë familë. Po shërëp, shku? Shkujme, a zate i të më najfavën, ja që së më najfurë. Në naftën për ta i ki? Më s'ma jek naftin për qëtë në naftë, da. Haj, se së gojle, ta qësë. I qa është të bravë, ne a jecëm? I cëm venë, valoj. Që këm qëllë që të gjëmë së mërdhina diqka. Jënëm gjakove njëri, qëta shë qëjmë fore në i femni. Një pytje? Po mërën? Ani atë mangatë, se s'pët një? E, a mund është me ditë me nga kalëzuhet e... E, o manjak, e! Pes! Kjo furë është e vështres, a? E vështres? E vështres që po e gjakove, së këllëshon? A pa i palot! A fash, a fash! A sa ka ma? A jena, ti që nga graje su po nga shetë kush nga bo, nga bo, nga bo, e, graje mu shë mu. Shikus të ndërruar mirë mbrama, jeni me mu me lajmë zekën, jena me emisionin 10 minuta. Kolego i cilë e vëllheq këtë program, fatë këtë qëtë sonë të s'ka mujtë me orë, sepse ju ka ojë dhomë, ju ka bo qikaqë. Sonë të me mu këtë në studio kemi kandidatin e Lidykës edhe kandidatin e Pëdykës.
Jo, zotre me lajmë ka dole është nadim, të, se unë jam i PDK-s, kjo është i PDK-s. Po, a? Po. Pa di që një hamam një një dytë. Jo, nuk jenë një hamam, po në jena qeveri. Po, qëfar qeveri, qëfar qeveri e një, qeveri një qeveri në dërheqe. Nuk, kur në kena këmë të drejtë, nuk në dërheqe, ok, po, nuk në kena ose ti, jo, po ju i këni birë buta, dhe, ju i para me në më rëqip një në pesar, ju i këni shumë të jarë, bre. Jo, që e të jarë, po, ku i ka mirë, bre, po ju i një hojnë, bre. Pa mirë të qenë, për në daj ka njëve, një për njëve ka mirë, gjinja. Ku është kam, po, po, Një djemë, jina në dikit kamera, jina në mision drejt për drejt. Në kamera? Po. Po bashkë që në kamera të një kamë dhe faltit. Po cina faltit me kukotit që e qaj një qimë mjera, po kush? Kush ka kush ka ti për sëtë sa ti vitrime? Po kush ka ti për sëtë? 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 I kush ju vetë ju atë? Kush i mur po? Kush i vitë për atë që më fil? Pishjuse ti kumor tu. Po jo ju keni mor për privatizimin. Po ne pusë me. Po si kurtë. Jo ne vetë. Jo ne. Ju çao. Regjia ka shkë person te misioni 10 minuta mbaroi. Po se kam vënë. Shumë. Ai ne morën normal. Se normal. Emision drejt për drejt në kamera. S'di ki kosh qa po fëllë një bo? Po që t'u i patën cilimin e që mësë më në morë vesh nukë, pëse nësë jënë të ditë në i kosh e jënë të fëllat? A, është t'u morë vesh kosha? Qa t'u i patën cilimin? Shumë forë që t'u, se në asunë që mu i beti qa jetë të tonë, asë më këpdo asë. A mu i të ti me ditë qa të tonë? Jo, nësë këpdo Se s'kem ku, se pi dëmëve ka thonë e për atë ndera, ka morën përgjysa jo? Morën përgjysa, dolo e ima, hajda. Zotë në vejnë përshëndesë. Ate ditën e mirë, për ndirë, për ditën e mirë. Ate shkuj ma. E njeve. A ta ka tërë ki për të kësë, ta të le të kësë. Kojnë e ka tërë? A da tërë ta. Më shuar tërë me tërë për e qiti me dokumenta me kemë në fotë të zonë atë me... Pajsh për e për Po i pa kamo i kamo zhvetaj ata hojna në ketë vilin që hojna. Hojna, pas para hojna, hojna e në këtë në kohë. Në të këja e në hojna. Ju për të këja e në hojna në pikë tonë. Uaj, jo e në hojna. E gjinja për dollë qënë, gjinja për shërën qënë qënë qënë. Për shërën e për të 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 Kusht të soli, dhimjen time, ti ju trete jenjë që flenjë dhe te. Në gjëltim dhe te. Më duhe si natës hëna, qaj e vetëm dhe më zemra. Si natës hëna, qa je me të më dhe më zemra. Jeta i me barë që mbyte, të më zemrën të ndeshyte. Jeta i me barë që mbyte, të më zemrën të ndeshyte. Zdo më
qes kur djeli shoh, dua shpirtin të mangroh. Sa më lal që je nga une, zdip se aq me shumë të duhe. Sa më lal që je nga une, zdip se aq me shumë të duhe. Kushtë soli, dhimjen time, ti ju trejtë jeni, që trejtë vete, në zëtim dhe. Se unë ti të zgjodha, ma të mira ndarë shoqet që ti ke pas. Po djollë me që të kongën e ty që s'pi pune, a kina një ma qpi? Kënë valoj. Hajde, qëra? Oj, dhulia jën me limona. Oj, dhulia jën me limona. Qështë përkallu me fakultet? Valoj, nësë është keq, mune të dhe ma mirë, vesh nuk është keq. Qa bodi, Olian, qka për ly? Qa kupon? Më karo gugumeli. Qa është taj, ku të karoj? Gugumeli. Po ku të rohe? Në që të nërë të valin. Po së është kërkër, se po kom? Ku që shëtë më shumirëva që a i fmi që atje, që a mënët me pasaj? Libra telefon dreqit hongë qëre djoli që është ka bën hurë në bolni. Në be që a ka djoli, që a bo? Po me rëtim me ta, me se kom pilu në. Shka më rëna në lepoj që atit mije, se i tranim shderin, gutë. Gjohë me gugumeli. Po në në që të misë po për të të qire, në tranim në mishterin. Çka ka u? Gugumeli! Çka ha momin ashtaj? Gugumeli ore është! Qërë gugumeli? Ku më të karo? Ku? Që të bërë? Qërë bre gruë mësa qanë e dikur? Jo, valla, kësha qatë. Qaj kom dhe shpa, kaj gruë? Sa është qa gugumeli? Hej, ati qka? Sko gugumeli, hu gugumeli! Qine? Sko gugumeli, uhu! Ani mërë mërë një tjetër? Qka po mara bre? Gugumel! A qësi po ljuj po ma? Po! Ljuj e qit hongë! Po upe! O që e ta maraj tjetër, unë e ta maraj një, që e? Jo me to një zdu me ljuj, e maraj në vetë! O, djale, ma ujta, kemë shkolla, që shkallove? Mirë, mirë, që shkallove të? Mirë, mirë, që ka që s'ka? Kur gjo e si jo më bledë diska? Jo, është bërë një bërë dhe qka, po të duha këtë kurqë, ty përdit të të bleve t'jo lem, qka ke ke farë punë, qka për të me ble? Do shtafi që në Napoliton, një sak, do ke kiri ka një arë pëm. A pak për të duha këna, përdit që është të ble, ble, pa di kur më bërë, në që të shpirët e më ka arë më bërë, që është për mene të përdit ble, ble. E më rabab, ti një djore s'po më në këshyrë, ti kështë po stot atet ishe tranuvre doj. Do më thonë kur që s'pët dohë këtë kjo punë e ma, a përbosh ti bobën e përbohë në djole këqyrë se e më të hi? Bravo! Hajde, kur dush? Hajde, ndrojmë kapuqët. E, jo është kapuqët për kuletën e më. Që e dhe kuletën të ajatë, jo ne? Hajde, të shinën, që të re këqyrë që përbohë. Hajde, dita mirë, së në vëllu. Hajde, dita.
Dhe më përmi të sere. Hajde, merë djoli jam të qatë. Po të më do një shak, e një hak, dy shuka, një qëkullot qësi, e dhe qësi, për marë dhe një qësi qëkullotë, e a që është përdoke. Jo, da kur gjës përdoke, të merë qa dush. E a një po kek, ju, e a që do, më blirë gjithë shak, më blirë. Gjej qa dush, për mu krejt njeri, krejt t'i pagullu. Ani, ani, ani. Ashtu ka të rati, ka lajja. Jore. Vizita. Ko është t'il. Ej, i vohi dhe t'i me kësivit. Ma bit. Flajt me mua, minë t'i shka me në flajt dhëmë tëme. Jo, vëllë, që ta shpi në rrujë, në rrujë le të cebalë kemo. Kapi, ta në ka fuqin tëmë, dhe që pata me t'kallëzu që e në të hjekë. Dhe, ku letën. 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 Hajde, ta shkese për shpije. Thank you.
se bukur, themu për sëri. Angjëllesh e bukur, themu për ti.